të ashtu të eqim neve dhe të vendosim. Si pas... Ja, e, Romeo, më shaka. Më shaka. Më shaka. Më shaka. Më shaka. Një orgar. Po s'ka që më jo, qime. Të do vush. E normal, dita në mëjë bashkë. Do vush, po them. E di që i thonë, që energji është me nejtë këshu? I'm a survivor, I wonder... Në që se keni ftohët, ashtu, dhe të duaj, që u bëjt gjisht, tak edhe 5 orës këtë rësoni. Bëjt fjallë për të ngrënë salmon, avokado, jemi 10 veta dhe mund të marrë nga 200.000 lek. A do mesht jetoj si kam qefu? 200.000 lek. A do e heqi dikush atë vidër, dhe ju do mbani dorën pasaj që mos të bjen topat, kupton? Po sa bukur duke një këshu. Meritoni me kokën banat dhe një qendra, si duke qendra. Së është i gjatë, edhe rëmë. 20% është 5. Hajde, gati, miq. Veri durët. Meritoni, merdi. Opa. Oke, duart. Opa. Unë e o qa vetë. Oke, letë njësi koa filloj. Thank you. Liqe dhe kështë. Jo me ty du, apo s'ka lidhje? S'ka lidhje. Me afton të avali. Si të doni më thjeshtë. E mirë, me që e ka këshu me i dorë është më e thjeshtë. Nëse dikush e heqë, nuk reziston do të tjere të vazhdojnë në limitet e tyre. Asë ni nuk do iki. Po. Do bëjmë lojën me... Do bëjmë lojën me histori rakshu që... Qimi, unë e di që i rezistent dhe i fort, por fut gjithë dorën jo vetëm gjishtat, se qas bëdha ki dhe më besot lëpa ngrën. Me ndoni që i keni të dyja kanale dispozicion tani, me fityrat e juja. Jo të dyja. Ore të treja, më thamë. Atëherë, letë filloj party. Nga një kanal për se cilin keni? Photoshoot. Pose. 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 O, Juli, Juli. O, Juli. Jo, po si ndjesi, toj impresionet. Juli, please. Qa më të bo? Qa dorin më bërë? Ej, ka vetëm diqka, unë dua pasi të mbarë sfidat të heqë këtë dhe të bjen topat dhe të më shkrepi një foto, ka. Mirë të mërë, i themi nësë, ka që. Sepse topat janë shumë gjyrësh edhe veshja ime është kolarë, shme kolarë. Të vdicë. Mirë, naj mua betë këshu, apo do shifemi? Ua, hejdi duar të krau im dhe jo. E di, leje, mos falë. Digjo, nuk është edhe aqe letë se fillojnë e të dhembi në shpatu. Dhe shi naj mua betë a i himenjen? Qa mua betë i do? Qa zhalëri? Prit, dolla në mëngjes, po kaloja rrugën dhe, hejdi? A, no, su për toj. Hajde mo hajde, të kalim kohën. E mirë, jeni grob, nise Romeo, t'lutër. Po që do bëjmë, mo, do rrimë si vejmë? S'kemi pun tjetër. O, bo, bo, do rrimë dhe djeli, no, ik. I kërkova falje, sepse... Meriton, ndis mikrofonin. Më lëpiu gishtin e këmbët dhe... Ja lëpiva gishtin e këmbës dhe... Ua që farëshije, thash, me vete. Mos valë ke hyrë në një detë që është ka që kri për gishti këmbës? I këmbës? Jo, thjesht kam bo sportë dhe kam djërësit shumë. Meriton. Meriton i avshën ujin, po përtoj. Okej, Romeo, vazhdoj. Daj, kalur plot 3 minutë. Ta një do ikë dhe djeli. Mos ke hynë në dek të përndaj, ke këmën ka ishte kryfë. Do vinjë flatë. Jo, ti është kam bërdush, kam djërësit. Jo, kam po sporta. Jo, kam ngrënë shumë kryfë dje. Edhe nuk isha shinjeste. S'kisha shinjeste. Ndroni sa ma shpesh. Mëra pak të këmba, do me thë. Qimi, veç kujdese tikë. Veç me ndru sa ma shpesh. Që që vendosa të bëja dush që t'u laja, pas taj? Pashtë me kishe rëndë sa puni. Ej, je shumë grobë, qimi, pra të sërva. Dhe u detyrova të merja shampon që kisha nga krau tjetër, dhe të ashtyja sa punin tutja, dhe të shkumoja trupin tim me shampon dëru, e cila. Edi? E cila më pëlqen shumë, sepse është e butë dhe merë të mirë. Dhe, pas taj me ndova me, me mëndjen të ka i. O? Dhe thash... Qa tha? Me mëndjen të ka i.
Dhe thash, ore, po si që që kam keshën? Kur do ti që u hap dere banjës? Dhe më doli pikërisht ai, dhe thash... Ua, ma bëri! Dhe thash, hajtë më ndimo pak. Se, s'pe dalë do të vetëm. Kush do? E ki ti. Ja. Dhe thash, më pas ku mbaruar letrat. What? Qimi, jem në dush, po pra, shkumohem, po mendoj për ishin. Dhe, se kisha me një. Shfaqet burri ndërkohë. Shfaqet ai. Okay. Unë i ka letrat këtu. Unë jam shumë ujtin si meritoni. Nuk e kam. Ja, okay, që ngjeni kokë atë. Ai zonë në mendje. Mos e shihemi kështu se. Mirë. Bua çarvapë. Ej, kjo është gjithë marr. Okay. Switch position. Si ke diellin vllaj mat? Unë kam dhënë as krem. Kthej shpinën diellit. Oh, sa e zgjuar ti. Kthej shpinën diellit kur shtë dura. Krem diellit. Jo. Kam dhënë SPF. Është vetëm ajo, po. Në fytyrën time, plus 50, ose në fakt, kam një 30 që nga ato të Louvre-n. Dëgjo, unë mund të bëj super performance këtu me juve nëse vllaj madh na vë pak muzikë. Muzikë, ndoshtë na ishi cik me njën. Vllaj madh çik muzikë të kërcejmë dhe ishte bukur. E më mirë më kthej me shpinë mos më pa orë. Se ku është atë minuta? Po jo, me pa orën fiks. A më çimon e kena bë sfidë 20 orë? Me butonin që ka qenë të merë, se në i ombo durë të lakë. Ajo sfida butonit hejnë. Ajo ka qenë oz gjithë natë në këmë. Edhe kur hanim, mu më ka ushy. Kush më ka ushy mu? Hili më ka ushy. Unë kam ushy, ju kam ushy të gjithë dhe. Në bënin më koka vlog. Në bënin buk, në silnin të arena. Ke ushyr dhe eglin me duart e tua. Edhe eglin, po. Dhe rrinim në këmb, duke majtë futoni shtip dhe ajo qik televizit dorin, ajo unë grente, kështu që duhet ta majë me presion, edhe kjo pjesa e kraut këtu. Në pia. Edhe kjo pjesa dorës në është bëtë plak. Në kalo. Nga presioni që duhet ta majë në shtip. Pikjatë ko ka kjo loj. Ka arda jo ora. Qik pikjatë, po mjohë dhe krahëm. Dovën. Ajo ora 5 mëngjesit e putoni. Lëre. Ajo ka qenë të mërë. Se kam pa në herë vetën të këpu si gjumi në këmë dhe thjesht të këputash. Ora më këputë në gjojnë që nga iqi. Të mërë të më thënë. Dhe gjo ka një mënyrë se si ta harroni kohën. Kthesh me shpinë edhe rishikon vetën të kjo gjami si pasqyrë. Dhe s'ka gjë më të bukur, qipni vetën, edhe rezistoni sa mundën. Ka arë për kontrol. Ke gjatë kuqe. Big Market. Këshme shakë. Te? Jo, pëse më shbë këshu? Ke një të kuqë poshtë. Ta një bëjt fjallë për bugjetin e javës që vjenë. Në qovë të se ne, e qoj me sukses, sfidën dëri të fundë. Një sekundë se po negocioj me Big Marketin. Big Market dhe vllaj madh, nëse ne e qojmë sfidën deri në fund, a mund të na sjellni dhe një 10% buxhet ekstra për këtë javë, Lida, që të porosisim dhe ca gjëra, se ishim pak grop. Jo, është në aftë, kurse. Duam ton peshku, duam mish, ula, duam një dru, mirë, o gratë. Atë një tëtë së di, kjute. Of, ti kjaqë. Kam parë në skjaqë. Shalloj e gjerë. Romeo, vëja një herë. Jo, të pak një ke punësi me ndru këtë dorë. Se imagino me qërbet e dyja. Se i ke harru këto? Je bë grotë, Romeo. Në di. Je bë pusetë. Në di. Ju le, në dhëmë të rëfimit. Thank you. Mo, që e nga vendi gjarë. Ka një rikë krem? Dili? Jo, jemi pa isur. Jeni me pa isur? Ati e ke parë me ndu. Shumë, duha është prapë 82 mua më këtë. Dë gjo, ma lërë këtu. Qikë gjemë direkte. Se do gjejmë mënyrën për ta kapur. Po të bëjë eksperimente se se kap do. Qa nuk ndonë? Po morë me. Ska shanë se ta kapur nga. Se kap do të rjo. Mirë po shko një ta. Nga mund të rjo. Dërë shavës, e? Për lërë mo se duat luaj duke e kapur, do rri unë të qaj veshët me këta që janë mërë fjallë pak. Futem se, futem se. Faleminderit. Asi shë. Ti të të së dy do vishte unë. Se si do vish, asë do e zbulojmë pas pak. Qa ditë është sot? E inte? E inte. Ah, shë. Gjithmon të inteve kemi këtore. Se më ndove që ishë Francës? Nisa. A ke e më të në kështu? Ja.
Of course. Oh, nëna ime. S'na vjen çik muzikë. Çava po zot gjisha. Ka një problem. Duke që ndrum diell, detyron të ndroj outfitin pastaj. Po, po pëlqen. Edhe un po djersif. Djersif. Po vetëm vdiqi. Oh. Ti qesh me këtë budalliq të vi. A s'është hall kokë o meriton kë? Mundru? Po, kur ti e do këtë kolorin, ta mbash. E, mo big market, Panzer, mo big market që nga bërë. A ju duket sikur s'kan kaluar 2 javë, por kan kaluar 3 muaj nga. S'kam gjithë javën faj, faj, po në prime kam faj, faj. Po vletar me po vletori po, për baj, baj. 100 ditë më ndukem shumë, ama dhe 200 di haj. Të mam. Të loj me realitetin, do t'jo nuk të ndaj, ndaj. Më që më lodhe? Po t'na vëri muzikë, 5 këngë e kalëm një gjusërsh. Ha? Pa. Pa ta nuk do e bëjnë. Që ne ta kemi më të vështirë rezistencën këtu në djevë. Po hajnë më t'i thu një orë bërë qafës, mund t'a e kishim për edhe më gjatë. Kotë me ne, me utamë me ne. Po, po, e vërtit kjo po ka i problematikë. Ti mund t'a mbash e zëmë dherin 50, 10 minutë që në fundit e dhe jetë fare. Po. Të vjen edhe po t'ashe, ja, po. Vjen me dështi, me tështi, tështi. Edhe paf të lirohet dora për dashje. Qyshe? Si ti? Dje një grenz, të shtyre, të kreme, shumë shumë shumë. Imaginot kështë qenë ajo vapa para 2 ditë që ishe, ose dje. Mos e thritë se vjen qini vapa. Tak, tak, thot. Vi komandantit e shi ushtar. Gati të... A, jam bë komandant e vetë. Ska më. Të vi i kam kalu sfidat më të më dha. Aty në ushtërje, hamë dhe mbu shtërinë unë tani. So cute, atje. Por ta marrë Zhapiku të shkërë. Hidi po gjojë një shkërë. Zhapiku të shkërë. Si ato në shkëtje që skeqa po dhe vjen një këshu një Zhapiku. Hi, Mr. Zhapiku. Sëmë se nuk po dojnë me flejnë, drinë dhe një natë pa gjumë. Ah. E lash pra se atë dhe ajo. Sëmë dojnë me flejnë, nuk shikotat edhe ma heshëm. Ah. Sa jo kejtëm ka qme, kom të gota bilë në qumë. Sonë të nuk bodojna me flejtë. Qire si të vizë. Perlë është kjo kënga. Shumë perlë, super perlë. Gjo ditë në aeroport në Fagita. Po pra, me 5 këngë, kaloj mi gjusarë. Të lutëm. Po ma vejtë që këtë. Sa duri që këtë dorë. Pa dida se po në bia. Po në bia këtë dorë. Bërtita më të rëpimit. Në tregon e Barcelet, o dida. Barcelet, jo, se s'duhet me qesh. Se? Êshtë loja serioze. Që të më? Ba, ba, ba. Lajma të lutëm pak muzik. Nuk ne jam grob me mua bet. Ej, që është kjo djel këshumë? Një në grob. Ushka të rumë. Ju doli djel i fix për këtë loj. Se? E disa po djersif. E shovit, nga mua vatu. Po ishi ka pelen. Romeo, ndërkon një hije. Po që të mbi djel një sy? A do një syze? Romeo është në hije. Qështë dhe fat? Qa fat i Romeo? A do një syze? Jo, ose më djersif më shumë. Qështë dhe fat? Oriol, mos e levit shumë atë se tu e levit shumë, ti është maj e mos t'habit ka pagu. Se tu e levit shumë si platformë. Po le t'levizi, ma. Jo mos e mund të shkolitet. Ja, nuk e bënd Big Market i këtë gjatë topat e vejgjel nuk bërë. Si në me me shtypë shumë. A këtëm si shtypja, ti është me e mënë shumë. Dijo më lërë, ta bëj si dijo. Deda, ti do hash nga kjo gjatë. Paranteze. Na merë një këtë budget 100% pra. Sa ko kemi pa budget të plot? Kemi që kur Juli prishi që kishtë atë prishën e budgetit që ngellëm me 10%, na erdi 150% budget edhe jemi kënaqë.
Po pra kemi një kod gjatë, sa po pra një muaj? Ma shumë. Mu duk si lodër. Së është ashtë nëjë natë e mirë? Lodër? Êshtë në gjergjë? Po, me datë 5. Me datë 5 është në gjergjë, po. Sot është data 2? Apo dalim jashtë në dhëmë pak oksigen. Që është 2 maj, asë që është 2 maj? Qa po bënë Romeo? Po këndoj. Po këndoj me zëmët lartë. Apo vjen me mu më shpysi arogant, du me nejt me ty të natëm, e me pas ty ale ate. Më shpyt për emri, mos më bëj si gazetare, jam a me Romeo, e po du me pas amante. Hajde rime, e loko, s'ko ke si foto, me Dionën. Tyra jote, o kam ne. S'ma vendosin qiko punë, vendosin djerë në qesë. E po më nejtë në zloj ma nejtë muzikë, në që më? E keni dishmë? Në kalonë. Shpunaj. Eriola, që në thot minutazha? A se kam pa parë, pëse do rritë shofon që minutazhin e shëve të minuta e 19, 18. Shprit se ta ka punë. 76, 15, hajde sok. 13. Këtheo dhe mbylli sytë, gjeje. Hajde, 45 e so. E, është në zbritja apo në ngjitje? Zbritja, së s'ko ngjitje. E 4, 3. Ja, dysh. Po kutë? Jo, jo, 48. 44, tash, hajde, këtho, gje. 24 e 50 e kusur duhet jetë, e 28. 10 jasë vesh, ta vazoj një sen. Apo dalim jasht me dhëm pak oksigen. Bravo. 8. Dhe me thonë, këtë lojnë duhet me galu gjithë, e vëdhe mi. Po, po i ku dikush në zbret një... Po, me o mjetë me mua betë në 15% gjdo poja. Ja, ja, në po i ka. Si një shiti i ke. What's your favorite color? Veç pa do shë mund me ikë. Zeza, ja. Pa dini. Ushimi i preferuar. Fasule. Fasule? Ajde këtu afroma nga te, si ko, si ko, si ko, si ko. Me që jemë su ti e din jam, bingo, bingo, bingo. Po sa me ndonë një është ora? Ajde ti afroma nga. Favorite qytet international. Me që jemë su ti e din, jam tele, bingo. Is this my mother? In a big body being a pizza, në që jam tajna për të jam veç ti. E jo, kom një kërkes, o në vojnë një plëtsu, se ka jetë një plëtsu, se ka jetë një plëtsu, se ka jetë një plëtsu. Qa jetë më, pa ta një kërkes, se ka jetë një plëtsu. Qa jetë për të vërë qëkolata? Ka shumë shia. Ka shumë bëjnë nga një banë. Marra, me lëllështëryze, zez. Me lajti. Baby, he loves me when I'm... I dali zani një qka te për bevani. U kanë ngirë me... O, shu i shëri ku qik djeli. Kur do ndi qka rrën të jetë. A, ha, përderi! E di që u të rrëzë bëtë nga zërim dhe bëtë muzikë. Nga motivoj pak. Mrekulli! Te e nëna vetë. Every girl. Just let me know you're not alone. If you feel like you've been down the same line, you can turn my lyrics off and it's taken me far away. But you won't take the sting out these words before I say them. This ain't no way I'm gonna let you stop me from causing pain. When I say I'm gonna do something, I do it. I give a damn what you think. I do this for me. So fuck the world, feed it beans. It's can't stop. If things are stopping me, I'm gonna be what I set out to be. We got a ton of time to play and all those who depend on me. Mosë hi qatë dojnë. From infinite talent of last week that's out of me still steaming. Whether he's on salary, pay hourly until he piles out of me. Shit just piles out of him. Whatever comes first, or better or worse. He's married to the game, like a fucking Christmas. His gift is a curse. Forget the earth, he's got the urge to pull this deep from the dirt. And fuck the whole universe. I'm not afraid, I'm not afraid. Take a stand, take a stand. Everybody. For that, fuck your feelings. Instead of getting crowned, you're getting capped into the bands. I'll never let you down again, I'm back. I promise to never go back on that promise. In fact, let's be honest, at last, relax. See you instead, perhaps I'm in a bad sense of the world. Relax, I'm going back to back now. All I'm trying to say is
Yeah.
Në parencë nuk është type of. Unë kshu e kam menduar më përpara, por kur shef live ka një energy komplet ndryshe nga ajo se kshu në video is like wala, energjia ti është shumë zbadas. Vamos ver. Ço çega kjo këngë kështu romantike? Vaj ma çfarë po bëni? Super këngë. Sa shumë dhe kjo. Na fiki kjo. Na fiki. Fillon, fillon. Kjo është në mirë, ja. Mos. Super kjo, kjo është në vend, në avë jo. Kjo është si për në altar. Po të bella. Shumë e bukur. Super kjo, është kjo. Bella. Tani marën e flonë fort në dhe. E, ju me të kishtë të shumë gati për performatë. Pash. Tani fillon. A u ljo dhe? Bella. Si e ne? Bella, bella. E këtë mund të shpërdosh për performant. Bella, duke ndërru duar. Bella, bella. Thank you.
Jo mos na lëndë këmbën. Kanë si spaçi apo jo? Jo, kapë, kapë. Kapë. Oro,
që është dielli. Dale. Okay. Dale këngëtare. Si tu klasa Shqiptarano? Dale, dale. Griva, ka griva! Sa griva!
O ju, ndoj i fida. Ngriva, mos më vizë, është ngriva. Mos më vizë. Ngriva. O i gova. Po i gova largo ç'a do më do. Largo i çiko do. Jo jo ju me dash. Jo ta ta. Jo ta ta. E ja. Nuk e vizdo, nuk ta ka vëzë, jo, jo. Jo, nuk ta vëzë se dështion, griva, dështion. Griva, rëza! Bos. Bos, rima që vizë. Griva, rëz, griva! Iko, ju, griva, rëza! Ok, ju, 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 mos është. Jo Julie. Te patallonat jo te flokët se nuk hiqen. Griva Roza. O ashtu lëviz. Ashtu lëviz stres. No, nuk po lëviz fare. Shupi dora. Mo, i ko jo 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 Vllai madh do të fitojë sfidën. Shiva çka ke bë? Vllai madh do të fitojë sfidën. Po të thotë ngriva që ti të mos e bësh. Po ju e flis. Shiva çka gjunat më. As i gjosko, as i gjosko. Virin e bot. As i gjunat. Po mos e bëj, mos e bëj, mos e bëj. Po po zot largoni ulla, se nuk jam vekur kull, çke. Kini besim. Po pra. Ik vazhdo. Le ta prish. Jo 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 jo. Jo, jo du ta fitoj. Du ta fitoj. Po ti e ke bezdilli mi? E ke bezdilli? E ka shime që. Shime që afti me ka. Jo, slejo, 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 slejo. Nuk lejo. Jo, jo, do e bëja dhe unë si. Ha, boja, ha, boja. Te faqja, te faqja, te faqja. Te faqja. Jo, jo, ju, ju, se gjithi gjo. Se gjithi gjo. Kam të bëdhe kush të bëdhe. Bravo, Graciano. Vos, Po pse do me prish sfidat e buxhetit për ju? Ti do të bësh uni me prish çik sfida. Se ulë mo. Je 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 komplet kala. Ça shë vë shumë. Po kjo sfidë ja tokës. Si do të bash? Ognaço. Si do të bash? Ne ta përkaj dinga. A gjë di gjò? Si bufë. Tamam si bufë. Ka tjetër atje. Po, po, bateri. Po, bateri. Po, dëgjo. Kur vish ti do ketë mbaru. Malsi gjëme flori. Jo, jo. Si ka në që të mëna. Ka morë. Po, e kërë më janë. Ama rritë është i pari, rritë se të e këpullë të bisi pra, rritë. Po rritë, va. Plasë, po nuk ja bati si boni, ja si gjo. Se leo të pare. Se ka po për. Ja, ja, nuk i plasë, ja, nuk i plasë. Se leo ljo. Ha, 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 ha
kisha lënë lojën për të rënë gjënë të tua. Hanojnë e dreda. Gjasë mu, do me gjeshë. Pa. Envolver. Na vrej qik envolver. Envolver. Në njën të ty. Ke marru fua. Ujtë të zërka! O të fresë. Pani, që ndroni me të të duart. Me të dyja duart. Me të dyja duart. Shime qik të na. Se dyja! Me kam të shimit një kjo. Se dyja nga mraba më jesë. Hop, hop, hop! Që jam smurë, dhëtë të shikur e kam. Jam trupesë një këpore më burë. Me dy dur, po të prek fare. Lutem, po të prek. Mos e le. Ja të marrë gjotë e qepit, e qepit. Kërikotem shumë nga vëllat. Kërikotem shumë. Jo. Po si kam lidh, na më e glena.
Na më lare, se i ke fiksim brek të mjena. Na se i ke fiksim, a manë parë zotë, dikë përshë. O, qatë veri! A, duhet me të Na më lale, shifi, ha! Ose një të shkurë. E lidhë i se për mikrofonin. Po vjek tani! O, shpatu, la! Hajde, edhe 5 minuta! Hajde, quna gota, bravo! Jeni gjiganda, hajde meriton, një gjigand! Hajde baci, hajde baci. Shikon, kujdes, ha, se t'iku. Hajde Lola. Po jo se ka të tragisht shumë. Qa t'i Rezerv, si sa e ke? Hajde qivi, dërti pale, komple. Hajde, vajtë. Po s'i doj gu, hajde. Po s'po bëj gjemur, po jap zemur. Po t'e qivi, dhe bëj gjemur. Romanos për si zemur. Po qivi, dërti pale. Ska nevoje për zemur, sa e ka besim vetë vete, këta s'ka. Dëgjoj shumë çim të bëj. Se si apo Romeo, se si. Nuk është e vërtetë, te igla mos dëgjoj. Po kam alarm me dysh vetë. Ah, rrafë të dysh. Lere, lere. Ti mbalej poshtë. Ku më? Ah, çfarë? Po i iko, po ti. Wow, çana bëri. Ja ja, tuk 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 tu me toka. Pra si kam po me ti gjesh pa. Jo, pra çom pra këtu, këtu, këtu edhe. Si, këtu. Oh, oh, dorë çim. Këtu jemi. Atë minuta. Majni, majni, quna goca, majni! E di është hapë prej kohët. Na vini Anitën edhe po shifni se ja fitoj. Na vini që ka Anitën e mbërver, të lukë të mavoj. A po të rritë ndurë. Te lë supliko, vlaj ma. Na vini që ka Anitën! Ai karamba! E! Melinda! O, po më djegën shpatu. Hajde sekundë. Hajde në hije më njëri, hajde në hije. Kënë të kjo, pëse si shkëm një zanë të jemë në me gjemë. Dhe të vetëm ka stop. Dje grofë më të. Dytë ditë pa lëngje. Jemi 10 veta, po jemi 10 veta. Të shkrimi më duan, dhe ke duan të marrë. Po jemi 10 veta, jemi 10... A, do t'i për vete? Po, është e frenduar. është e frenduar. A, për një ka. Po thuj që... Ok. Po mija një gjohë. 5%. Për një minut? Dëmë kaos. Po dëmë kaos. Ti du t'i interesohesh si lider, për ka... Për ka... Për ka... Alianca në dozim! Alianca! Roza! Alianca në dozim! Tune, tune, viti! Ha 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 ha
30 sekonda. Bravo! 100%. Kap topat Juli dhe fillon loja. Kam dy. Mbaj top. Okej, çfarë do bëjmë Juli? Krah. Topat Juli. E shkriva. Topat Juli, topa. Juli. Kam krah. Nuk kam krah për zot sku në vau. Merito. Merito. Hajde gjithë të vërtetë. Ja me.